E shikon? Ky është lakror me saç, si dikur, edhe si vetëm në Korç. Për lakrorin me saç të Korçës, erdha deri në Korç. Erdha për ta xhiruar, erdha për të kuptuar sekretin. Pse i shijon kaq shumë të gjithëve? Pse na mbledh Korça çdo fundjavë? Pse Korça është bërë meka e turizmit shqiptar dhe pse lakrori është bërë identiteti i Korçës? Ky është me presh, me djath, me vezë dhe me një po lëshon avull akoma. Dhe unë jam këtu duke kujtuar kohën kur i lutesh as gjyqësimet, lutem, mi jep këto dorezat që të shkoj ta marr unë byrekun të sheshi Kateqit në Vlorë. Ma kalon vetëm një herë, atëherë rëzova. Dhe tani në këtë moment kur më dhan këto dorezat edhe lakrorin në dorë, më thanë kujdes se është porosi për dikë, më kapi frika e fëminist, mos e rëzoj. Akoma se kam rëzuar. Kam ardhur këtu për ta treguar një për një lakrorin e kujtimeve tua dhe lakrorin e turizmit korçar. Atëre, nuk e kam ngrënë atë që pati jashtë, nuk e ngra vetëm, do të thënë, po e hëngra. Hëngri gjithë stafin. Ju lupshin duart, gramoza dhe të lira. Ju lupshin duart dhe ju tregova, kur erdha në Korç, nuk e di, o më zuri makina, po shkruaja në celular, nuk isha shumë mirë. Sa u futa këtu, ju vetëm ngrot, po kaq të ëmbël dhe thash, pjekshi sa më shumë, e paqish sa më shumë njerëz, se jeni kaq të ëmbël, sa mua më hiku çdo hije pak nëjësie nga rruga. Faleminderit. E mora sa po e kishin bërë me presh lakrorin e parë, e morëm sepse para se të punojmë, para se t'ja u tregojmë, duhet ta provojmë vetë. Kështu që s'kemi, nuk kam fjalë përse ju lumshin duart. Por jam për një arsye tjetër. S'ka njeri që se di sa të mirë jeni ju, e sa të mirë janë në Korç, e çfarë lagje është kjo që i thon lagja e dritave ose lagja e çadrave? Po, pazari vjetër, rruga e dritave. Rruga e dritave, kjo është rruga më e bukur e Korçës. Madje nuk e di, mua më duket një nga rrugët më të bukura në Shqipëri. Kjo është shumë rrugë e bukur dhe kjo është rruga që të gjithë turistët që vinë, bëjnë foto, bëjnë fundjavën që kalojnë ne, mund të kalonim dot nga turistët që kisha. Po çfarë bënin foto këtu? Në një foto me lakror bëri ndonjëri apo? Foto me lakror që vinin. Si jam e vetmja, kam imituar ndo kënd. Po lakrori është identiteti Korçës. Nuk e di. Nga të gjitha vërdall të vish, lakrori është i pari. Po shkoj në Korç për Korçën, thua, po Korça ka lakrorin. Këtë lakrorin që ne do e bëjmë me lirën tani, kur them ne, unë do e shoh, siç e shikoni ju, dhe do e shoqëroj me fjalë, se s'më pushon goja kur dikush gatuan, është një nga momentet që më shijon më shumë flas. Kështu që unë ndërkohë flas, po ti fillo se ka disa kohë që po thotë lira, është bërë brumi, unë se kuptova ç'do të thënë është bërë brumi. Prishet brumi? Ja, nuk prishet. Nuk prishet për arsye se është thjesht i zënë me ujë dhe krim. Me se do e bëjmë lakrorin sot? Se brumin e ka zënë e të lira. Me se do e bëjmë lakrorin? Do ta bëjmë me lëmpjeta dhe kos, dhe pjesën tjetër do ta bëjmë gjizë, kos dhe vezë. Fillojmë me petët njërë, pastaj me të tjerë. Po, këtë e porosita, se më pyeti. Si e dua në dy pjesë. Në dy shije. Ju i bëni të gjitha, këtu është? Po. Të gjitha shijet. Ju po Ne keni dhe bëjmë petollin e shirët, bëjmë pyrekun tradicional, bëjmë petanikun, po kuptohet petaniku në porosi, sepse do një farë kohë më të gjatë. Petaniku ku ndryshon nga lakrori? Petaniku bëhet me disa petë të piqe, dhe do një farë kohë, do kohë më shumë, sepse do hapen petët, do piqet, do shtrohen petët,
Edhe do kohën, merr kohën e saj, me një kohë më të gjatë. Këtë nuk e ndezim do tani se na bën zhurmë, do e ndezim kur t'jemi gati. Po, kemi buaren që tërheq tymin edhe bën zhurmë. Si quhet? Ka zhurmë buareja kjo, domethënë kjo këtu edhe aty ka elektromotor. Ju i thoni buare kësaj. Kësaj kemi buaren nga Korça në gjund. Më ke parë kaq shumë, thoshte gjyshja ime, sa po të kishe pasur mendje, do mësoje ta bëje petën. Po siç duket unë e shikoja pa mendje, kush e di ku filluronte mendja atëre? Po ti i ke mësuar vajzën të gatuaj? Unë nga gjyshja. Nga Unë gjyshja. vajzën nuk kam. Po ke vajzë nusën e djalit? Nusën e djalit. Jo, nusja nuk Tu e di mbaj. akoma. Nuk sepse di ka- akoma. Është periudha që ka qenë në shkollë, sa po kam mbaruar studimet, tani normale do ta mësoj. Shkor din ai Jo, djali ma ja di. stragati atje që i themi ne ajo perustia. Si ma quajte na stragaç? Ne Ku ishim është? ja stragati nga Korça, Është- aty që hapet peta që hapni nëna tona që motin në përshpia. Se tani ka dhe kushte tjera, ajo tavolina, diçka. Ajo është e Aty falur hapeshin që- petët. Po Aty pra, hapeshin po pse? petët. Po oklaja është kjo, është peci. Po, kjo. Edhe ajo Kjo shokuaria, ajo shokuaria. Oklaja është shokuari ajo buka. Pse që ka ja qenë ka vo- falur, që ja ka falur gjyshja kësaj që ka qenë një nga mbesat që ka marrë zanatin, se jo të gjitha kanë trashëguar zanatin. Ky ka qenë zanati Ky kujt? zanati trashëguar nga gjyshja. Nga gjyshja jo e Nga Vlirës. gjyshja e kësaj. Po ti pse u përshive ke zanati Unë gruas? përshiva edhe unë jam përfshirë në pjekja. Unë domethënë Nga e vetëm more pjesën e zanatin e pjekjes. Dhe unë e kam mësuar zanatin e pjekjes sepse edhe mamaja time dhe të gjithë ne i kemi pasur, i kemi bërë lakrorët në Saç në përshpia. Korça ka patur tradit, Po zona. Saç nuk mund të kishin të gjithë, apo ti kishe shtëpi private. Private Shtëpi private. kishin Saç të gjitha. Gjithmonë Por, keni bërë Saç, se unë nuk e gjithmonë mbaj kemi mend. bërë. Unë këtë lagjen e mbaj mend dikur me ca rroba që shiteshin, domethënë nuk e mbaj mend këtë zonë që ti jetë. Jo, kur kam qenë Po flas për hershëm, po flas për hershëm, jo kur Korça u Shikoj, zhvillua. mbas 90, Domethënë ju nuk keni shumë kohë këtu. Jo, nuk kemi shumë kohë. Unë ta thashe më parë, neve kemi pasur një tregti tjetër. Unë për 20 sa vite kam pasur një magazin kloaka hidrosanitare. Kura, më fal, bukur. dhe- Atëre, kur mbaroi komunizmi, ti ku punoje në kohën e komunizmit? Unë kam punuar në fabrikë e birës. Qa bëje? Në fabrikë e birës kam qenë roje. Roje në fabrikën e Po, birës. po, Do me thënë, ti ishe roje në fabrikën e birës Korça deri në 90-ën. po. Dhe në 90 Ikën bira Korça Po. dhe ti hap një biznes më njërë? Unë hap një biznes me pllaka dhe hidrosanitare. Ku i që dhe legët? E kam hapur, shiko, është një qikë e gjatë historia tonë. Jo, se për shaka, se zot, nuk e marrë të pysë për Shiko, legët. unë i kam gjetur lekët sepse fillimisht kam shkuar në Turqi. Kam filluar fillimet, në basë në 90-ës kam filluar me një farë tregtie të vogël, me roba, me gjëra që vinin dhe i Edhe ti, në ky unë vi pazar nga që Shkodra, shisin, ku po. një zotëri që bëri një trung fantastik, të njëjtën gjë kishte bërë, shiste roba në Stamboll, blinte roba nga Stamboll dhe shiste. Dhe atje më tregoi, të përshëndes Adin Shkodër, këtë më tha, atje tha, pash një makina kulloresh në një rrugis të Stambollit që një burr gati në të qare shiste. Edhe unë e bleva tha, dhe kështu nisa. Po. Kështu që me roba e nisët dhe ju. Unë e kam nisur me roba. Pastaj me pllaka. Pastaj kam filluar pllaka dhe... Te këtu, kur nisi kjo? Kjo Kjo dua të di. ka gati një vit që ka nisur kjo. A, një Është vit? shëvishta, po, nuk është shumë. Sepse mbaroj punë e pllakave era. Domethënë ajo magazin vajti që nuk po ja vlente me ajo punë sepse kompanim të mëdha kuptohet që zhvillimet e tyre, konkurrencë dhe të gjitha dhe neve... Se lëshuat vetën, gjetët biznes Po nuk e tjetër. lëshuam sepse neve kishim këtë. Sepse i thonë një fjalë të vjetër popullore që zanatin mësoje edhe lere dhe kur të duhet zere. Ne kishim zanat të trashëguarta dhe nuk të prendeshim. Dhe Korça mori dhe goxha zhvillim, pjesa turistike e Korçës, investimet e bashkisë, të gjitha. Dhe ne ju detyruam dhe u kthym në zanat i gjyshërve të vjetër. Gramoz, fol ne mbaroj një pet, unë se pash fare, u rrujta këtë par kamera. Po mbaron e dyta më gati. Ja, këtë pas kam bërë gjithmonë unë, që nuk kam kuptuar se duhet peta. Prandaj nuk e vën dot lakrorin. Prandaj nuk e bëj dot lakrorin. Me Të njëjtin rudina- problem si me lakrorin kam dhe me makinën. Bëj sikur, se kam edhe ke rruga, po ke biseda, dhe nuk e ka as dot. Duhet të jesh e kujdesur, sidomos në makinë. Ne i bëjmë paralel tonë. Gjatë kohës që Lira Nusja bën lakrorin, unë bëj pregatitjen e zjarit. Domethënë zjarin vesh kohën, domethënë Ju maksimum. duket e çuditshme kjo, se vetëm një vit keni. Që në këtë një vit ju bëni këtë gjë që se keni bërë kur gjithë jetën. E kemi bërë ti. E Ka bërë në vogëlit, E ke bërë në shtëpi. E kam bërë në Tani e shtëpi. bërë. Ne tani kemi hapur punë biznes, po ne kemi bërë në Ja, shtëpi, e kemi të nuk ka trashëguar. asnjë mënyrë tjetër më të mirë për të ilustruar iden
e kësaj serie emisionesh, tradita që kthehet në Mark ishte tradit që të ushqente, tani nuk, jo vetëm të ushqen, tani marrë me buk edhe me baklava, edhe me petanik, gjithë Korçën e gjithë Shqipërinë e gjithë turistët, se madhomendja keni pa fund Një kërkesa. fjalë, theshin gjyqitor, një fjalë popullore theshe që moti që zanati mësoj edhe lere dhe kur të duhet zere. Ama duhet ta dish të zanat, ta kesh mësuar pe vitet, pe gjyqit, sepse nuk mund ta mësosh një zanat sot. Për të bërë një zanat apo për të bërë gazetar apo për diçka, njerëzit bëjnë shkollë, siç ke bërë ti apo tjetri. Dhe ky zanat në vete, ky nuk mund të mësohet në moment. Kur të duhet ty, Jo, ti kur duhet ta kesh. duhet ta kesh e ta zesh atëre kur ta sjell nevoja që të duhet. Wow, mora me muhabet, se kuptova, atëherë këto mbarua, në? Tani një pyetje, kjo quhet të Lara, i kam duar se i lava, po jo, që quhet pete di, po është e trash, nuk është pete holl, peta e Jo. lakrorit. Është pete trash, duhet pa hapur pak trash, është ideja. Ja, në këtë Kjo, në trashti. këtë trashti. Tani përzim, Për petanik ose baklavaja është tjetër. është tjetër Ka gjë. tjetër mas. Bëra një pet, Këtë kur ta ash. Vetëm 2 pet duhen. Kjo është 2 pet, po është e hollë sa një picë. Do me thënë ndryshon thjesht që ne Pita e kemi me parë. 2 pet. Pica është me 1 pet, kjo është me 2. ajo që e dallon atë që mund të Po. bëju në shtëpi nga kjo që ti bën këtu. Po. Është gjella apo është saçi? Saç. Gjitha e Është saçi. pjekja. Është Ti mund të mundohesh ta punosh, ta bësh në shtëpi me gaz ose me korrent, po kjo thahet. kjo është. Ndërkohë çka kemi hedhur brenda, që Nuk gjithsesi kemi me hedhur saç vezë. pas saç ta dim. Vezë, 2 vezë. po. Dhe i përzihet direkt me Po. Edhe do t'i jetim dhe pak kos. me gjizë e përzjeve, dhe tani. Po, me gjizë. Po bëjmë gjysmën? Gjizë, kos, vezë. Kjo është gjizë kos vezë. Nësa kjo këtu, Atë e ke lëmpjet, Lëpjet? dhe kos dhe vezë. kjo është me lëpjet. Po. Tani lëpjeti themi të gjithë njësoj e kemi Lëpjet është lëpjetën. diçka si spinaci. Po, e- egër, do me egër. ka fletën po thua si spinaci, po është jo e kultivuar është. Njësoj, i themi të gjithë njësoj. Ca gjërave i themi të gjithë njësoj. Ndërsa kësaj se ta lash në mes Ne i themi bisedën, jastragaç. jo, po flas për tiganen. Tiganit i themi. Tigan themi tigan. Tiganit themi Okej. tigan. Se në këto lloj emisionesh mëson edhe gjuhën. Çdo tradit ka gjuhën e vet. Bashkojmë traditën, bashkojmë gjuhën edhe nxjerrim Po, biznesin që na bën në mos të pasur, na bën të lumtur. Se puna të lumtur të bën. shko, ne kemi kënaqësi, kemi lumturi në këtë lloj, se ky nuk është një biznes që të bën të pasur. Se ndryshe nuk do ishte kaq të, jo, Ky është një nuk e biznes një biznes normal që të krijon ato mundësi Jep dhe kënaqësi normale kur për tjetri të thotë jetuatin dhe lumshin duart. kënaqësinë. Edhe pse më shumë kënaqësi merr me këtë se sa me pllakat? Më shumë. Po para, po para, më të shumë. vërtetë. Para më shumë e plak. Me pllakat para. Po, për atë jemi. Shiko, ai lloj biznesi ka qenë në një kohë që edhe Lulzonte kishte nevojë tregu, kishte edhe shitesh. Se gjithë Shqipëria bënte tualetet, aty e kishin gjithë Bëni fiksim. tualetet, bëni Të shtëpia të ndryshojnë. reja, ndërtonin, bëhen shitesh e shumë. Shiko, tani Rudina këtu, një lakror, ky lakror shumë këtu është 800 lekë të reja. 800 lekë është Unë nuk lakrori. mund ta imagjinoja që të bëja një lakror që u ktheva edhe të shisja 800 lekë të reja. Se unë kur shisja pllaka, i merja 800.000, i merja një melon, i merja 2 melon, një shitje. Ajo ishte tjetë. Kështu që kur fillove ditën e parë dhe more 800 lekë për lakrorin e parë, çfarë mendove? Më ndjeva kënaqësi sepse ju ktheva traditës, ju ktheva asaj që kisha mësuar nga gjyshi, nga mamaja, nga gjysha, nga të gjithë. Edhe, shiko, një gjë e bukur është që mua e solli përsëri koha që unë këtë tepsi që shtu që e ka sjell gjyshi tim 1913 nga Stambolli, ta fusja në punë. O, sa e Sepse edhe bukur. ne kishim lënë diku aty që po rinte. Në 1913 E në ka solli. sjell gjyshi tim nga Stambolli. Po, se O, dhe sa e ju çdo bukur. tepsi... Këtë tepsin që mbaja unë në Po, dorë në kjo lagjen e tepsia, kjo është një dritave. tepsi e vjetër për bakri e punuar. Ne i bëm një rekonstruktim në kallaisje që themi ne që i bëm atë kallajin sepse bakri nuk mund të përdoret. Ti e vore në punë prapë. Edhe e mora e kallaisa e vore. Dhe i thua gjyshit tani, ja, asgjë s'ka Jo, ndryshuar. nuk ka ndryshuar. Prandaj edhe neve kemi vënë logën, koha e isën po shija vetë e ne. Që të bësh atë që na kanë bërë neve gjyshrit, nenat, të gjithë, domethënë të ecim në traditë.
Prandaj është shija e saqet. Edhe prandaj është shija e saqit dhe ne jemi të kënaqur nga puna, sepse edhe njerëzit na kanë falenderuar, na kanë... Si mos të falenderoj, mua po më shanin tani që të mbylla derën dhe i thosha nuk mundemi për sotit, thesë është Rudina, thyllan po si, ne erdhëm nga Tirana, na le palakror. Dhe po thash dhe unë s'po. O sa e bukur, po ti e bën dhe të bukur më e të lira, po të lumshin duart. Ja ti më thuaj mua të ndihmoj. Ja. Apo s'ke besim, sa po thash që s'ta shikoja gjyshen, nuk më thema. Ky është lakrori tradicional i Korçës. I Korçës. Me 2 petë dhe me mbushjen e gjellës sipas dëshirës së klientit. Që janë të gjitha, me presh, me spinaq, Presh e gjithë, domate, spinaq, ja ta shohim. hithra, lëmpjeta. Hithra nuk ka i the Tani diku. për momentin nuk ka hithra se hithra është sezonale. E pret edhe a që të mos ketë. Hiq këtë. Ajo është Mos pjesë e ketë tepërt. vella. Nuk krijoj thembrat tash. Pjesë e tepërt e Është petës që e thembre. pret e heq dhe krijohet thembër. Sa bukur e bëre si gërshet. Po ti çfarë bëre dikur? Para pllakave. Dëgjoj, unë jam, si të thuash, fillimisht, si kam mbaruar shkollën e mesme, kam punuar në një firmë italiane, në një firmë këpucësh. Bënim atlete. Kur? Në Në 90. Në 90-ën. 97, kështu 98. Pastaj, jam marrë me biznesin e... Nga 90-a deri në 97-ën je marrë ke punuar atje. Kam punuar në lëkur këpuca këtu në Korçë. Italianë ishin ata? Po, ishte që- një ndërmarrje përbashkët atëre, se sa u bë, sa hyri demokracia dhe, domethënë, 90-ën dhe ishte dhe shtetërore dhe private ndërkohë. E di që më kujtohet një kohë, kam marrë në Korçë, punoja për një gazetë atëherë Aleancë, na më dërguan sepse nuk jepnin rrogat në një prej këtyre. Si ka të Nuk e qenë. di, jo, ne kemi qenë... Unë e marrë me se po ke qenë ti pa dhe nuk po na duhet ta zëmë. Po na duhet se janë ato. mbyllur. Janë mbyllur ato. E di se aty ku ke vajtur ti, diku aty pak, jo më shumë se 100 metra më larg kam pasur dyqanin e Ja, plakave, shikon? magazinën e E shikon, asgjë nuk harohet, Jo, as nuk për mua, harohet. as nga ti. Gjithsesi, iku ajo kohë. Pastaj erdhi koha që punove me bashkëshortin, apo për bashkëshortin. Me bashkëshortin të dy. Po normal se jeni nga Korça ajo, po normal. Tani këtu vëm këto dy shenja, Që është ajo, se çfarë? kjo kur piqet, nuk duket ngjyra. Dhe prandaj për ta dalluar si Për është të ndarja. dalluar, për ta prerë, Për ta pastaj se prerë, mbas se pastaj pjekjes e merr. nuk dallon, domethënë se kjo është me 2 gjella, për të dalluar gjella. Ajo është një copë aluminkë që Që vetëm ta për mos dallosh. flisë, Mendoja për se do i dalluar. vije lek, më duk Jo, se po i ishte- vije lek. Jo, lek i vijet ti. Ku ti vijet lek? I vijet petanikut. Petanikut. Petanikut? Me fasule, po. Me fasule, ai pse duhet leku atje? Leku ka tradit tregon kush ka fatin, ne fatin. ka si traditë dhe ati që vje leku i ka fat. Lëre, çeqim në shtëpi, kur ishte vajza e vogël bënim gjithmonë se kur i binte asaj, se ndryshe bëri nami, se ne kemi traditën e byrekut të vitit të ri, me lek. Po. Edhe ne bëjmë për vitin. Dhe në fund të spërkati me ujë, Po uj, pse? që të mos e rëmbej saçi me njerë. Është pjesë e pjekjes ajo. Kjo është në pjesë e pjekjes që në moment Tani kjo është gati, dezim zjarin Kjo direkt. është gati për të pjekur dhe do mbi vetë zjarri për të pjekur, por në qoftë edhe nuk ja jet atë ujin që hodhi e dlira, ai e rëmben me njerë dhe e djek. Domethënë saçi nxehtë fillimisht merr atë pjesën e Bëj ujit. gati zjarin ndërkohë, s'ka Ai problem, filloi, s'ka dhe? problem. Ani ndezim zjarrin dhe do fresim sa zjarri të ndizet, të nxehet saçi, njëkohësisht saçi skuqet nga sipër, bëhet në atë formë që unë e provoj me mash atë nxehtësinë e saçit dhe poshtë krijohet plushi që për të pjekur lakron. E bëre gati zjarin. Tani e bëra gati, më duhet hap buhare sepse na krijohet tym këtu sepse Hapi, s'ka gjë. sepse Po pati zhurmë. Rudina neve që moti nëna tona, gjyshet tona kishin nga një që i theshim a shef neve në fund të shtëpisë Si që quhej? bënin këto a shef. A shef. Edhe aty ishte vendosur saçi që bëhet, sepse saçi kjo krijon tym. Sepse bëhet zjarri dhe ti sa e lëshon saçin,
hapet flaka dhe tymi hapet nga poshtë dhe do një ambient o ta keq dikular ambientit të shtëpisë, ose neve në kushtet tona këtu që jemi në dyqan në pazar, kemi krijuar buaren për të, sepse njëkohësisht neve kur pikim këtu, ne kemi dhe njerëz lart në katër dytë që janë duke ngrënë në fakt. Ja, aty do shkojmë pastaj në katër dytë. Ajo zhurma e buares, po megjithatë. Kë bezdis zhurma e buares, po kjo është një nga zhurmë korçe. Dhe ky është tym korçe, se për të gjitha këto vijnë, nuk vijnë thjesht për shijen e saçit, po vijnë dhe për zhurmën e buares dhe për aromën e tymit. Këto të gjitha të marrin mendjen dhe të bën të vish në korç e stiket pastaj. Po ku të shkosh? Ndhe zjarri, tani është ndhedhur zjarri, do ulim saçin për të ndhehur saçin nga sipër dhe njëkohësi do krijohet edhe prushi poshtë për të fjekur lakrorin. Tani e ulim saçin që të nxehën, mbasi bërë zjarri, mbasi u ndeh. Tani do presim disa minuta derisa saçi të nxehet. Saçin e provoj me mashi, themi neve, nxehtësinë e saçit e shikojmë këtu, pastaj kur bëhet. Tani saçi është gati për ta pjekur lakrorin. Ku më shkuan trut? Trutu dogje, u bënë prush edhe nxehtësi për saçin nga sipër. Dhe tani në këtë lloj prushi duhet Këtë lloj prushi dhe nxehtësia e saçit nga sipër, lakrori piqet. mos si u bë me njerë, e pabesueshme. Shisi, edhe u ngrit. Filloi këtë. Lakrori po dhe ngjyra filloi me njerë. Nuk është ngritur akoma, se do ta shikoni në fund ngritjen, do ngrihet, do bëhet si tullumac. Wow! Pse e vë letrën? Letra, kjo është letra alumin për mos u djegur, do vina që moti gjyshet tona përdorni gjethet e rushit. Keni gjethe rushi. Gjethe e rushit, në pamundësi të gjethen e të rushit, që ne tani nuk mund t'i gjejmë dot, përdorim aluminokart. Tani është gati. Edhe lart, edhe poshtë. Edhe jo çdo tepsi pjek rudina, jo si kjo e gjyshit tënd. Ne kemi disa tepsi të këtilla, domethënë kjo është që ma ka sjellë gjyshin në 1 metër më vjetër. Kemi dhe disa tepsi, edhe ato e kemi të vjetër, por ajo është tepsi për Stambolli dhe kjo. Edhe kjo për Stambolli është? Ha, mo Stambol! Dhe tani që kemi shtuar edhe janë dashur tepsia të tjera, se kemi bler disa tepsia, kemi porositur, kemi jetë fushërirë në Stamboll dhe nuk i gjenë më, nuk i prodhojnë. Se dhe Stambolli nuk është mësi dikur. Dhe shkasim në tepsit e tjera, se nuk e pikim këto tjera. Tani kjo është gati. Se mos duke më bëjt në muhabet unë e djegim. Kjo është nuk e djegim tani. Kjo vajroj. Tani kjo është skaqja. Skaqja. Këto janë ato gjethet e rushit që janë në nanat. Që kështë dikur. Ne kemi atë mundësi. Është do ngrihet. Ja tani, kush është pjesa me djathtë? Kjo duhet jetë me djathtë. Kjo dallon këtu, dallon. Ajo se ka akoma puna. Po, tashi. Vina u çap peta këtu vendori avullin, se ky do kryeshe më shumë dhe nuk e dalloj. Vetëm kjo e bëri, çfarë petës të kohën që unë bëja muhabet. S'ka gjë. Bën atë lëvizjen me gjalp nga sipër. Tani po e luajmë me gjalp apo me vaj? Gjalp fshati, tradicional fshati. Tani do ri pak 5 minuta të zbutet. Duhet të ri 5 minuta, po pastaj i edhim ujin? Jo, s'ka ujë. S'ka ujë, baroj. Presim. Këtu e pret edhe është gati. Është gati për të konsumuar. Alo, përshëndetje.
Ju mora t'ju sen që u vonua pak koha, sepse unë kam rudinën këtu po na xhiron, kanë ardhur për të na xhiruar edhe do t'ju vonoj edhe pak, nëse ju pret puna ose. Ore në gjysmore me patjetër. Nëna ka erdhur rudina, na kanë ardhur po na xhirojnë edhe më kupton, prandaj po dhe. E di. Po. Mirë, dhe për gjysmore do ta kesh gati, do ta bëj me patjetër. Me patjetër. Mi hajt. Kush e di se po e shaj rudinën? Jo. Më tha edhe Lira te Gramosi që sa vjen radha e tyre që ta hanë drekën, vjen një porosit tjetër, kështu që ngelen pa ngrënë. Dhe ju luta, ulemi bashk, t'ju shërbej unë. Keq apo mirë, mos më shani. Faleminderit. Ja, të filloj me Lirën. Një sekond, se mbaj pjatën në dorë. Lira, dhe më mos thonë ndërkohë. Të pëlqen thëmbra apo të pëlqen mesi? Si i thoni, se unë them thëmbra. Ja, po e jap mesin. Për mirë. Të lumshin duart. Me thike pirun, me gjithse mua më the haje me dorë. Nga krori hajet me dorë, në hajt. Për mirëfillje, duhen shërbiver. Të lumshin duart. Për dhallën s'të ndihmoj dot. Dhallin e thonë, dhallin e shqirë. Më duket e vështirë. Unë po marrë thëmbrën, sa ajo më pëlqen. Në fakt, e mira është kaq mirë se e bëre ti të provoj gjellën. Thëmbra e provoj në Tiranë. Sa atje bën gjasë me bëjnë lakror. Edhe thoni pastaj, po qa ka ky lakror i Korçës? Ja ka dashurinë e njerëzve si te shija e Saçit. Këtë ka. Qofshi të ëmbël, plot, Faleminderit, gëzuar me dhall Korçë dhe me lakror, me lakrorin e qytetit zemrave. E mbaruam lakrorin për drek të shija e Saçit dhe filluam darkën. Tani para se të ham darkë, duhet ta bëjmë darkën. Edhe ne ja u tregojmë si gatojmë darkën. Unë kam marrë me rukola me vete, kam vënë për parsën, nuk po mungon gota e verës, edhe mirë se të gjej. Mirë Shtoriani. Të bujtina si dheri. Ju falenderoj. Jam të gjithë korçarët mjeshtra, po si mirë Shtoriani ka pak. Kështu më kanë thënë. Edhe e kam provuar, që është e vërteta. Se ke provuar pa mamë. Nuk i themi të gjitha. Në fakt, i pëshoj që kështu tha, po pëse të plaqina? Atë ditë ishte shumë keq. Kishte ka shumë njerëz. Edhe nësa kishim ardhur nga Tirana atë ditë, e kuptosh? Por tani, mbas 2 vjetësh, unë nuk po e njoh më këtë vend. Ka shumë ka ndryshuar në 2 vjet? Aqë, pak, mua më duket pak. Pak, jo, mos po e njoh më vendin. Gjithsesi, unë po ndaloj te kuzhina. Nuk do gatojmë lakra në Korçë, po do gatojmë atë që është një tjetër traditë korçare, që quhet? Quhet tavë me qofte Korçë. Kështu që më korçare se qofte Korçë nuk ka. Tavë me qofte Korçë. Tani çka kanë qofte e Korçës, ndoshta kanë qoftet e Vlorës. Mishi i grirë është të paktën ka 3 lloj mishe brenda. Që përzihen. Ka mish dashi, në qikë dhjam dashi, ka mish qigji, ka mish vici dhe mish gici. Janë përzirë 3 lloj mishe. Qepën odrën si një lloj si qoftet e Vlorës, rigon pak në energjik ose në jazëm, si që temi në Korçë. Si thonin me energjikut ju? Në jazëm. Në jazëm. Në jazëm,
vezë, ky koka vezë. Ka shumë gatuajnë korçarët, sa kanë aq shumë emra në fjalor për kuzhinën, sa nuk i gjen asnjë qytet tjetër, edhe në Gjirokastër në fakt. Po në Korçë ka shumë emra për ende kuzhinës, për erëzat, për gjithçka, ka pafund. Ka shumë, është pafund, domethënë kuzhina sidomos pjesa e brumrave është shumë e larmishme, domethënë. Me brumrat mbaruam, kemi mishin tani. Domethënë këtu i kemi përzier të gjitha. Kemi përzier të gjitha. Brumi është gati për të bërë qoftet, do bëjmë qoftet dhe pastaj do përgatitim pjesën tjetër të tavës, që është qepa, kryesisht kjo qepa e ëmbël e Bozhigradit, me specin e kuq. Qepat e kuq janë ato? Jo, kjo është qepa e bardhë. Qepa e bardhë. Qepa e bardhë e Bozhigradit, me specin e kuq. Me spec, çfarë mbushim spec? Me se s'po të pyes, po të shikoj, jo nuk po flas. Se nuk e di si është tava e. Do fillojmë të bëjmë qoftet në fillim. Unë zëra se nuk jam. Jep një tavë me Megjithëse nuk mund ta zësh, unë nuk jam, se unë nuk pushoj se pyeturi. Edhe kam ca pyetje. Ç'është të them? Gëzuar për darkën e Korçë. Po sa të bukura që i kenë te kuzhinës, tavat, nuk e di, duket kështu si veprarti edhe kuzhina jote. Ku i ke merak? I kam merak. Ku i gjen? Është pjesa ime. Po nga si gjej. Dhe të mendosh që ri vetëm 2 ditë në Korçë, se pjesën tjetër ri në Tiranë. Në Tiranë ku ri mjeshtri? Ku gatuan? Në Tiranë gatuajnë drejtorinë e shërbimeve qytetare. Gatuan për të huaj, gatuan për politikan, gatuan për qeveritar, gjithë jetën kështu. Kryesisht për të ftuarit e shtetit. Të ftuarit e shtetit. Këtu e për të ftuarit e tu. Këtu vjen për të shlodhur edhe gatuan për. Këtu janë në sinoritet. Edhe atje kam 20 vjetë. Si janë ndruar, pavarësisht se kanë ikur njëri tjetrit, të gjithë ta pëlqejnë kuzhina. Kam 21 vjetë, shef kuzhina, drejtori e shërbimeve qytetare. Kemi ardhur në vendin e dur. Po qofte Korçë, bën atje apo si lokalist? Po bërë të qofte Korçë. Ke bër? Bile mbaj mend që i kemi bërë qofte Korçë, ka ardhur se sot i kemi bërë Sorosit, qofte Korçë, ta me qep për qofte Korçë. Soros ja qofte Korçë. George Sorosi apo djali? George Sorosi. Ka ardhur i ftuari nga Berisha në atë kohë. Kush e kishte? Berisha? Berisha. I kush ishte i ftuari Berishës? Në kohë, po. Po flasim hershëm. Kur ishte president? Kur ishte kryeminist. Kryeministër. Kur ishte kryeminist. Dhe ishin të dy, darkuan të dy me qofte Korçë? Drekuan. Ishte një direktiv shumë e madh, mund të ketë qenë 7-8 veta. Qofte Edhe Korçë. mbaj mend që i vëm qofte Korçë. Ja qa sekrete nga drega qeveritare. Ishte. Jo, edhe këto i Po tjetër, ç'a i bëre Sorosit? Se mbaj mend, po gjëra shumë të mira. Se kaq, nuk tregojmë më. Po të tjera, çon shumë ushqim nga Korça tek shërbimet qeveritare apo jo? Mundohesh të rish te të gjitha, i përfshin të gjitha. Nuk je korçar atje. Nuk jam korçar. Edhe këtu nuk jam korçar 100%. Me thënë drejtën se Korça ka shumë gjëra të mira, por unë kam 21 vjetë që kam ikur që nga Korça. Atë selbi nuk diskutohet që kam korçar atë kujdesin e nënësime, kujdesin e gjyshësime në gatime në kështë. Po, atje kam qenë i detyruar që ti bësh të gjitha. Ti bëj të gjitha. Dhe kjo puna e miellit se ka marrë vesh asnjëherë. Shikoja nënën që i vënde në miell dhe se kuptoja. Mielli është për ta lidhur. E lidh mielli. E lidh edhe për të mos u ngjitur në tigan. Në Korçë, unë nuk kam lidhje me Korçën, përveç se dua shumë, por në Korçë pata një rikthim të jashtëzakonshëm në kujtesë në gatimet e shtëpisë. Ndoshta nga që gjysha ime ishte nga Berati. Dhe gatimet qytetare shqiptare kanë shumë gjashmërira. Qefi im kanë qenë të losë në kuzhinë, jo të gatuaj, dhe pasioni i madh ishte të luaja me qofte të miell. Kjo ishte një prej kënaqësive të jashtëzakonshme. Prandaj të gjitha kujtimet e bukura më rikthehen kur flas për kuzhinën. Kjo është nga ato kuzhinat kur çdo gjë është në vendin e vet. Një nga kuzhinat më të bukura që kam parë. Këtu është në vendin e vet edhe gota e verës, dhe këtu vera të shijon më shumë se në çdo tavolinë ku ulesh të bësh gëzuar. Po më pëlqen shumë gjithçka. Të bësh mirë.
duan një qik kohë që të... Duhen skuqur tani. Duan s'kuqër, vetë... Po limoni pse? Qa për limoni? Apo s'duhet për këtë? Jo, për këtë duhet. Në duhet vetëm për të regulluar aromën që... Në duhet të ligoria si dhe, dhe kjo dhe limonit, jo ajo për e në. Do e skuqim? Po, do të skuqër për të në. Sa e bukur është. Me puna sepse një pjesë të gjëra i kam pasur, në Ke shtëpi. pasur dhe vetë? I kam pasur në shtëpi dhe Familja? pastaj jo se i kam të gjitha të trashëguara, po i kam shtuar se i kam ditur çariane, kupton? Kjo është. Nuk e di që tani u gjet se sila. Po zanati, pse gatuam? Vetëm se të shuan në shkollë gatimi, vetëm pse? Dëgjoj, ishte rastësisht, pak. Ishte një periudhë që në kohën e mundizmit unë rastësisht mbeta pa shkot lartë, drejtëmërisht se isha. Kisha një probleme biografik? Jo, nuk isha probleme biografik. Po kisha dy motra të fara me shkollë, se që ishte së jepnin atëra. duhet ishe me notën 10 që të shkojnë në... Kam qenë nësi mirë, drejt në thëmë dhe kur kam ikur u shtatë në kam betur me ratë që nuk isha në Tiranë bashkë me shokët e mija. Në shkollë të Kozhinës kam bajtur për universi, se ishte një shkollë një vjeqare dhe unë barova ushtrim dhe arita shokët e mi të gjimnazit Pa, ti bajte për shokët, kisha au kape shokët. Në tebe. Sa e bukur si fjeta. Tani shokët vinë dhe han nga duart e tua. Kështu ishte historia. Kështu ishte historia e kësaj. Gatuan dhe dikush në shtëpi që e kishe me rak? Nëna ishte? Nëna ime gatuan dhe shumë. Shumë. Dhe unë sa e shikoj duart e mija me ngjasojnë, jo vetëm për gatime, por për të gjitha gjërat më ngjasojnë me duart e menës. Sepse punoj shumë zonë dhe ajo punonte shumë. Punonte shumë merresh edhe ajo me gjëra të vogla të imta, më të dalej. Shikon të brenda të gjitha i kam sajuar vetë. Rregulloj si dhe më edhe. Atëherë se kuptoja, po tani që ka kaluar kohë e kupton me siguri. Po, ma. Te prindrit shkojnë të gjithë. Aty shkojnë. Vjen një ditë dhe shkojnë vetëm në pasqyrë dhe çuditemi. Sa ngjaj. Nuk diskutohet. Një kohë do matë të lutën. Nëse dy kokra laj pakët. Pse e bën atë? Po të ishë në shkollë. Jeshim lëvore në ashtu. Si ishte dikur, vërtet? Si ishte shkolla e Dikur kuzhinës? shkolla e kuzhinës ishte... Ishte një shkollë e vërtet, drejt me thënë. Për mua ka qenë shkollë e vërtet. Unë ka mësuar të gjitha gjërat, teknikat, të shijen, të gjitha i ka mësuar ati. Shkolla e kuzhinës ka qenë teknologjia ka qenë ruse, por teknologjia ruse ishte 70% franceze. E marrë nga francezët. Dhe ne të marrë nga rusët indirekt. Ishte mirë për mua, në fakt, më pëlqen shumë kuzhina italiane. Italiane të pëlqen? Italiane pëlqen. Po ku si pëlqen kuzhina italiane? Kuzhina italiane është një kuzhinë perfekte. Kuzhina franceze krahasuar me italiane, si të duket? Gjë, dalin të dyja në një qafë që i terminat, mirë po francezja i bje shumë gjatë. Italianët e bëjnë për 5 minuta, francezët bëjnë gjysmore, teknika, praktika, lere, kulle dhe aty. Nësë italianët janë praktikë. Janë më praktik? Janë praktikë, janë dhe racionalë.
nuk shtojnë më shumë se ç'duhet, nuk hedhin më shumë se ç'duhet, nuk gatrojnë shumë erza, nuk gatrojnë shumë në një artikull kuzhine, nuk gatrojnë shumë gjëra, se pithe dhe këte, shto dhe këte, ato që bëjnë me pak, e të shishme, të shëndetshme, po dhe kuzhina jonë është shumë mirë. Cila është kuzhina jonë? Sepse këtë po jam duke bërë, mundohem të mbleth kudo, unicitete. Ta flasim që ne jemi oriental, jemi oriental. Po, Qa jemi në fakt? Edhe pjesa, edhe orienti ka kuzhinë shumë të mira. Një ka të brumra që ne përdorim në italianët, emrat janë të mëdhenj. Ne bëjmë i them një lakror me, ose byrekun, ato i thonë mirfle, byrekut tonë. Është një tip brumë. Ti që ta brumë ato thuaj se janë të njëjta. Ka ndodhur rrugës kjo që jemi afruar me ata, apo jo? Paka shumë kemi pasur gjërat. Është puna që jemi pranë njëri tjetrit, një pare punës, dhe pastaj to kanë që produktet e MSD-ut. Po me grekun, kemi ngjashmëri? Po, më kemi ngjashmëri. Të pëlqen kuzhina greke? Kuzhina greke është goxha praktike, edhe me gjëra të mira. Të mira, s'ka, çka ka greka të mira? Ka ca gjëra. Përdor shumë erzat, që këtë gjë ka të përbashkët me kuzhinën turke, se ka shumë gjashmëri. Pjesa e orientit është ngarkuar me shumë erza, me shumë që ta bëjnë stomakun. Që ta bëjnë stomakun. Kjo është e bukur, italianët nuk I ngatrojnë gjërat, e racional. Ndërsa ne I përzjejmë. Gjithashtu pëlqej shumë kuzhina italiane. Me kuzhinën greke shumë drejt. Nuk e njeh shumë, nuk e përzjej, nuk e futur këtu. Njerëzit që vinë këtu në kujtinën tënde, ç'a duan, ç'a preferojnë? Unë kam ushqimet e mia drejt më thënë. Unë kam ushqimet e mia që kam pak nga të gjitha, po janë thuajse të mira. Edhe atje ku jam në punë në Tiranë, gjithmonë kam futur atë pjesën time, tendencat e mia që kam për kuzhinën, kam kuzhinë të thjeshtë, për mua më mirë se thjesht pas të bukur nuk ka asgjë. Nuk ka. Përmendim sa gjëra të Korçës janë tipike, lakrorin e provova. Kemi qoftet e Korçës, kemi kërnackën. Kërnacka, ç'a do të thënë? Kurnaca, qofte kurnaca? Apo kërnacka është një qofte zgare. Është qofte zgare, dhe ajo përsëritet shumë me përzierje të 2-3 lloje mishash. Ka karakteristikë për ata aromën e mirë që e përdorin në djamin e dashit. Djamin e dashit dhe... Pse ka këtë emër? Nuk përtor... Nuk e di, asun se di pse e ka. Se këtë më tha dikush, e ka sepse është qofte e vogël, dhe më thënë kurnaca. Apo qa nuk... Se shiko, ikëm nga një vend dhe mëson emrin e emisionin tjetër, për shembull. Haxhimakullet e Shkodrës. Nuk e dinte njëri në Shkodër. Gjithë thoshin Haxhimakullet janë Haxhimakullet thoshin. Më pas më morën në telefon dhe më thanë janë Haxhimakulle. Ushqimi Haxhiut, ushqimi që e merrte me vete dhe duhet ta mbante, duhet të kishte siç është Haxhimakuja që të plandos. Kështu janë, kush e di, do e mësojmë edhe kuptimin e kërnacës kur të mbaroj ky emision atë vetëm në një vend tjetër. Ta hapim pak dritaren, se me këtë tym nuk hapim do të gjë tjetër. Si I thoni ju? E mësova këtë emrin, por harrova. Buharen se hapim do, sepse ka shumë zhurmë dhe na prish punë për xhirimin, po dritaren hape pak, po jo shumë, se është ftohtë. Po vjeni ftohtë jemi sa jemi me Korçë. E kështu thoni ju Korçarët, po. Vetëm çepët keni tam. Ka pakun dhe në furë. Është gati tani. Sari në furë. Se është gati. Do t'jetë vërtet shumë e mire. Sa e mirë që ka bërë.
Është gati tani? Gati. Nuk do të jesh më gjë tjetër. Ta mbaj pak në dorë, ta mbaj pak në dorë se edhe kuzhina është si bebet, i mban pak në dorë. Ju ndjen aromën, edhe kënaqesh, edhe pastaj ngat mos vish gjithmonë, edhe përgjithmonë tek Shef Jani, jo vetëm në Korçë, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytet do të vinë. Për Korçën. Me qoftë e Korçë, me çfarë tjetër. Në Korçë nisa te pazari do e mbyll. Do e mbyll me një gotë verë të ngrohtë për të bërë gëzuar për traditën që u kthye në Mark. Së pari në Korçë e mandej në gjithë Shqipërinë. Nga Korça ke çfarë mëson, por së pari mund të mësosh që edhe këtu nuk ishte kështu ca kohë më parë. Prandaj është rradha jote ta kuptosh. Ktheu te vetja, ktheu te familja, ktheu te shtëpia jote dhe mëso si mund ta kthesh traditën në Mark. Që dhe në mos të bëhesh i pasur, të paktën të bëhesh i kënaqur me veten, gëzuar me verë të ngrohtë Korçë.